Prej më shumë se një muaj, Partia Demokratike ka dorëzuar në SPAK kallëzimin penal për veprën penale të korrupsionit aktiv në zgjedhje, korrupsionit pasiv në zgjedhje, kanosjes apo dhunimit ndaj pjesëmarrësve në zgjedhje dhe marrjes ose përdorimit të palishëm të dokumentave të identifikimit për shtetasit e mposhtëm: Aleksander Lipivani, Emiliano Dusha, Ardian Davidi, Recep Spahiu, Marlin Shkreli dhe çdo person tjetër të pa identifikuar nga ana jonë. Megjithse kishte 3 javë në dispozicion, SPAK heshti duke lejuar mercenarët e aleancës Rama Doshi Rakipi të zbatojnë skemën kriminale të blerjes së votave në mënyrë masive. Sot ne po vëmë në djeni opinionin publik se cilët janë personat e përfshirë në masakrën elektorale të 25 prillit në Bashkinë e Tiranës, duke përfshirë kallëzimin e dorëzuar në SPAK 3 javë para ditës së zgjedhjeve. Personat e sipër përmendur kanë krijuar në rrugën Qemal Stafa njësia administrative numër 8 në Tiranë, në lokalin e quajtur Lokali Inelit, një strukturë të mirëfill të blerjes votës, shantazhimit dhe kërcënimit, si dhe mbledhjes së kartave të identitetit. Betejë ajo do të zhvillohet në të gjitha frontet. Mënyrat dhe mundësitë që ekzistojnë dhe përfundimi i saj do të jetë mjaft i qartë për mbysja totale e regjimit Rama Doshi Rakipi dhe kthimi i Shqipërisë tek shqiptarë.